Vatikani në katedralen e Shëmpalit, Tedi Blushi, për urimet e Pashkës. Dhe ungjëllor, urimet më të përzemërta, për më shumë paqe, shëndet, lumturi, mirësi dhe begati, drita e Krishtit të ringjallur, urojmë të ndriçojë zemrat dhe të gjithë familjet shqiptare, të mos harrojmë sot mesazhet e fuqishme që përcjell festa e Pashkës, që janë triumfi i padiskutueshëm i së mirës ndaj së keqes, triumfi i dritës mbi errësirën dhe në veçanti shpërblimi i të gjithë vuajtjeve dhe sakrificave. Është gjithashtu kënaqësi që si kombi i shenjtores Nën Tereza të vlerësojmë harmoninë e shkëlqyer fetare që reflektohet në këto festa, një dëshmi e një vlere unikale në mbar botën. Faleminderit. Ishte urimi i deputetit sekretarit përgjithshëm të Partisë së Lirisë Tedi Blushi në traditën e urimeve që politikanët kryen në selit kryesore fetare në rastin e festave të tilla siç është kjo e Pashkës edhe